Në shumë zona të qytetit të Durrësit, karburantet ndodhen pranë shtëpive të banimit. Qytetarët shprehen për mikrofonin e radio-televizionit Adrianet se prania e tyre në zona të populluara është kërcënim për jetën dhe shëndetin e tyre. Një pakujdesi e vogël mund të bëhet shkak për ndonjë shpërthim që mund të ketë pasoja të paparashikuara. Asnjëherë pranë familjeve, pranë banesave, asnjëherë. Një pakujdesi e vogël, qoftë një shkëndijë elektrike e pakontrolluar nga makinat, qoftë një pakujdesi nga njerëzit, një cigare ndezur, shkakton fatkeqësi. Ka raste që njerëzit për shembull ndezin cigare kur ai mbush makinën, është gjë rrezikshme. Kështu që një pakujdesi e vogël mund të çojë në dëm shumë të madh. Gjë e më e keqe. Larg qoftë në një rrezik, ai sikur një ditë një shkëndijë nga ato të elektrikut, edhe bëhet nami. Ashtu si është bë që kemi pa. Ajo është gjë e maketje. Gaz, korrent, larg. Ne gjykojmë që janë shumë afër, se nuk duhet të lejon se me që është edhe vend banimi, duhet të jenë me distancë të larga. Ka shumë rrezik edhe të shpërthejnë. Pra, për këtë arsye duhet të jenë në distancë shumë larg nga ambienti i banimit. Patjetër që janë rrezik për banorët, ka edhe rrezik për shpërthimet. Një ditë më parë në një prononcim për media gjatë vizitës së tij në Durrës, ministri i Mjedisit Lefter Koka deklaroi se do të prishin të gjithë karburantet që janë pa leje, ndërsa ato që janë me leje për të vendosur pranë zonave të banuara do të zhvendosen në një vend tjetër. Për sa i përket karburanteve, do të largohen ato që janë pa leje dhe ato që janë me leje do të spostohen atje ku duhet ishin në fakt me leje, sepse janë në një pozicion jo normal. Qytetarët dursak janë prosh vendosjes së karburanteve nga zonat e banuara dhe shpresojnë që ky premtim i dhënë të realizohet konkretisht. Shumë mirë do bëj të jenë të grumbulluar diku. Inshallah e thot me gojë dhe e bën me vepra. Tashi deri tashi vetëm fjalë janë se po të ishin vepër do ishin bo me kohë. Tashi ne shpresojmë që edhe ai ta vinë në vijë këtë problem. I bëm thirrje që ta bëj këtë nis, ta vazhdoj. Disa muaj më parë dy depozita me karburant në zonën e Xhavzotait u përfshin nga flakët. Fatmirësisht nuk pati pasojë në njerëz, por vetëm dëme materiale.